Rubrikën 2-në-1 po e vazhdoj me disa mbinjake të mrekullueshme të cilat janë nga Gjilani, por janë të martuara në komunën e Kamenicës. Ato tashmë janë edhe gjyshe dhe do të na tregojnë raportin që nga femiria e deri në këtë moshë. Përshëndetje. Përshëndetje. Zojna Fikrie edhe Zojna Shemsie. Zojna Fikrie, po na tregoni pak që shka qenë raporti ju që shë mbani me ndoshta kohën e femirisë. Po, e mbani, në kemi linë fshatin për lepërisim komunën e Gjilanit. La prej klasës parë, deri në tetën, kemi qenë në shkollë fillore. Pastaj, pi klasës tetë, një lanë, kemi shku shkollë të mesme normale në të traqujtë. Raportet kanë qenë gjithë të mira. Sa keni qenë të lidhura me njëra tjetërën edhe? Lidhura këna qenë që s'kena mujtë mundohë kurse se. Veshtën e njëjtë e kemi pas krejtë. Njënë e njënë e diçka me na mungohën, nësë s'kemi shku në shkollë pa pas njëjtë. Mirë, për i këna pas kushtet të mirë, atëherë këna pas babën, këna pas vesh mbathje mjaftë. Na u kanalizu dëshirë atëherë i klasën e tretë, s'këna jekë për kur gjo. E trapi klasës tretë, pak që ti pak varfria, na mujtë mirë, po me shkollë kemi qenë mirë, kemi qenë zonë se shkërqyshme, e krytëm 8 vjeqore, atëherë më fshatë, emancipimi i femnës ka qenë mjaftë i rallë, na kemi qenë dytat. E para neve doktoresh, sot, është ajo gjo. Na dytat jemi. Sa keni qenë ndoshta të lumtura me faktin që jeni dy edhe i keni qenë gjithmonë ndoshta bashkë pa u nda as pak? Po kemi qenë të lumtura, ka kemi shku, na bashkë kemi shku. Ushqimin, kërë kemi bo nana e ndjera, të ashtë ajo, ushqimin pak shirti se kemi këshirë, pas të adin jot njëjtë. Shembul kjo, një tri produkte nuk janë kur, pifë minje se sot se janë. Në ashtu, unë ashtu s'ku në zgjellë kur, a kjo pak ma. Po për juve, sa me ndoni që keni qenë njëta gjatë shkollimit, ose në gjatë dëshirave që keni pas, do shta si për mësem, si për edhe profesion me zgjith? Për dëshirat i kena pas njëta gjithë morë. Për me shku, për bashkë kemi shku regulleshtë, si mi nda kur njëra për tjetërës. Njën nga ka mungu njëna tjetërën shumë. Kush nga ka, kur nga ka po dikush, si në zonë se me njëhera kam përshkru prej flokëve, flokët e njëta, pimbrapit, flokët e njëta, robat të poshtë. A kur nga ka po dikush përparit, pikpuzve nga kanë përshkru, dy binake. Në veç ka nga këshyra, kurse mi kësi mu i përgjegjen. A përna të regoni ta shi një vesh njëtë, do shta sa ju ka ndalu ose shokët, shoqët në klasë ose në shkollë? Shokët, shoqës nga ka ndalu heqë. Për shokë që jemi kontë njëta gjithmonë, edhe jemi vesh, edhe kemi dalë bashkë, pushim bashkë, klasë bashkë. Kur farë ndryshimi s'kena pas një dy shoqë, na ka njoftë ato. A veç dhe në ashtishin dhe shokët, a vë shka po mësëri të dyja njëna, një provim njëna një landë, na kur s'kena mujtë me gëtë bu, kur s'kena guzu me mashtru kërken. Se shumë këra mujtë me bua gjithë shka, po s'kena guzuë. Jemi kërën shumë frigatësake. Edhe këshu nëse atëherë ka pas disiplinë. Disiplina atëherë, s'kat, ka thonë profesori, del jashtë, del mungesa parësyë dhe mas së këthujtë e mas. Së kur sot gjithë mund ka nullë bankën e parë. Kur s'kemi pas shansë ta me bo diqka jashtë zakonshme. Shumë mirë kemi kalu. Edhe kur s'kemi me harruën, edhe kur e kemi kry maturën, për 42 vajzë, fësha kemi qenë krejt klasën vitin e parë dhe dytin. Vitin e 5, kena metën veshtëri. Edhe e ndjera ka të vdekën, fështë në dyja të shenë gjeneratës. Po veç kërë e këna festu mbramjën e maturës, këtë të kanë mendu se na jena konë pak matë fshatit, shkojnë të qytetit matë, jënë konë matë dalë me jënë konë. Hadhe me shku e majtë mbramjën e maturës, kërkush se kështë pas mendu që na shkojnë, shkojnë të katë ndohër, katë shkojnë shfarti. Na përkundër aze, shkojnë edhe me shumë qefu, kënë klokotin qofë se e këni majtë vend, baja klokotit, u kënë një fa restorani, kërës me më arruën. Kërë këna majtën mramin e maturës, edhe që një vlasha, këmë pasit ndjeri u dekën, i shkon shkuën në Brezovic, kishë marë dy buketa lule zambaku. A e dhe një zambaku e shkem? Edhe kërë ardhen, se na kërë këna majtë maturën me shkije, me shqiptare, me këtë mi kërën, këtë gjenerata, e kërën që qështu. Lazni në bashkem, gjenerata. Edhe kërë ardhë, vlajvi ka thonë, po du me shku, mi hapëdhonë qëto lule, më trafë një, se i kombinake, jo, ka thonë, ti prendje, zgudzojna, me shku me vetë kujdestari, dhe shkone vetë në kujdestari, se pashku mi apo, mi dhe dhonë më trafë mija ato lullja se lu. Kur të një nara kam vetë kujdestari, më thojnë, oj, më trafë binake,
një vla për ju thirë që kona pas ku ka bëhë di shka në unë e smuta ku e ditë, ku shë ka me ndu, në shkum kështë më knaqë. Kër dëllëm i bërë ma të lula, i shkon mërzit shumë. Edhe krejt në restoranin me ato buket lule, qëfar arome i dham asaj mramje për mrekulli, kur s'mi me arru atë ndjenë që i kena pasën. A kini qenë vesh njëjtë edhe për mramje një mërë? Po, po, me fustana atjejtë, me frizura, me... Krejt njëjtë, kur s'mi dalu, me... Në dhe kemi shku mi ble, në 10 qitore kemi hes një mëndzi që kemi gjithë, se suri kena gjithë një numër. E ta shë, numërat i kena njëri ma ndresh. Që s'na përqenë që është... Po, kërsa ka përqyë të dyjavë, tash i në angushtu, se puna të thot taj shqitë si merë, kjo të mu s'pon përqenë, në isha hari merë, se pon përqenë muhe, që i në koordinu për pora, që njëra këna thonë, po, a kërë këna vendosë të dyjat, e këna marë. A në vike keçpik, si konservatorë, e thë vëlla s'pon përqenë. Mu po aty ju, edhe e leshme, a së njërës nuk në përqenë, interesantë. Mere me në shtatorë, bërë në mësuse, hinë me punu, me një fshatë klokotit, vitijës. Aty ku shkumë, për edhe hinë apranu të dyjetë. Mësim landurë, kur im hinë në bërë shkollës, për e me ndonë në shfarkëzimi, në ndonë këtë në zanësat, me në po, o, po vindë dë mësuse, këtë njëtë, këtë njëtë, nësë kur arushë, aty këtë të dyjetë, shnosha, flok të gjata. Edhe, tash, ka ty këna kalu shumë mirë. Aty kena punu 4 vjetë, shumë. E zgjidhjen e profesionit e keni bo bashkë, apo? Ja, bashkë, ja, s'ka po shumë. Keni pas qafë të dyat mësuse? Të dyat mësuse, të në s'kena dit me thunë ti këto, ti këto, këto, unë këto, ja, ja, ja. Po dhe në kanë dashtën shumë, në kanë dashtën, në kanë sjela i kolektiv, shumë. Me nëzansët më bunë më shumë, që sot dikom Facebook, ma shumë shkrujnë me ato nëzansët, që i këmë pas ishë nëzansët, se sa me familjarët, se halon në respektojnë. Po një nëzansët për një liber e ka botu për Për një rrëzë, në të shkollë që tri libra e kemi, që tri libra e kemi. Që për ta të reguje dhe një rrëzë se kjo, për të më këtë më ka dosh muhe me këto aktivitetet më i kryen, e për pension më ka ndosh shumë probleme, ku kom përnu më shku i marë dhanat, edhe për shkaj ratë divajtë ku kom përnu mas pari, atë jemi marë dhanat për pension. Ku me shku vlatë, si kom për kur ata ma, edhe ju mi me djallin e me mora djallin me veti, me në gjezi shka ora 8, vështë ta kish pas fillu ora. Kur dulë shërftori. Mirë më nxez, mirë më nxez, cila jeni, a mësës jashtë mësë jam, mësë jashtë fikri. Thash pëse, ku po njevre, tha mësus e të kumë pas. Thash mësës jashtë mësë jam, e falem, më roke në grekë. Ku po dore me shku të drejtori, edhe drejtori e ke pas në zans. Thash po të sekretori, edhe sekretori e ke pas në zans. O besoni të zoti, kërë me hypë në zyre të dytin kachke ke. A i drejtori, për të shjeftori që ku në kishton, hajde këshyre ku shka nalë, një mësu, sa pe njefë. Kërë dare, dhe shka, bre, a i e mësus jashtë mësi, jam si afikrim, më zvanona ma shumë, thë mësus jashtë mësi, jam. Dhe më roke në grëk, besot e zotit djali veç u drethkër. Nuk, thë di shka shumë ish, në s'ka 40 vjeti mi po, shumë, para me ndoja, të e ku më pas lesin e gjashtë, 5, 6, në kumit e qa. Edhe të gjerenata ju, jo funësur. Po, shumë bje, edhe, ma, unë nuk e dita për shka shkove, veç kalzova që atë të ra vetë për to, vetë për to, a pitenë mëse se s'fikri ato e dhënët, ta shkur dhina në ti morin vetë. A ka pas si rasën që ndoshta ju kanë gatru edhe kanë mendu për shumë që jeti zyna shemësie, jeti zyna fikrije? Po nga të që? Ngatru njërës. Që që të është edhe na, sot atë e në kur qëkomi, se na të është e ma të jenë diasporimi në Gjermani, e kur vimi na 2-3 ditë, po edhe në pamundën është. E shkojmë kamini që krimi ketë punët e të kja. E shkojmë të remeni shqitore viva presh, pithojnë. Edhe një nëzantë si kësaj kish po, edhe ka mendu që kjo, mirë dita mirë, unë ja këthejo për gjegjën. A kjo ma keqë, me orë ma autobuzë këtu në fshatin tem, te i dhvijin ka natë, kjo s'ja këthejo për gjegjën. Ata përshëndetin e mëntem, no kjo s'ja këthejo për gjegjën, i vjen të gjithë interesantë. A kur bomi pak, na njofin, a vetë s'ki shonsë. Kur ka i momenti i ndarjes, që është vendas, ndoshta të e po, që ndoshta ju i keni qenë pandashme? Po, si që e në të gjumë në nënën. Tha mu do, si sot, si nesër, ju keni mundohen. Për shumë ata dy vlasni i gjenë, edhe ata të nesin dohen, dohen për dohen, ma mi vetë në erë, u dajtën. Vesh nëna e vë gëzu,
Se kena vendos vetë, nuk nami shumë gëzu. Po, për juve qëshka, për jetu të rëndë, ndoshta? Po, cila u mërzit më shumë? Kjo, martu, po, kjo 4 vjetë, mas me ju martu. E cila, ndërsa u mërzit më shumë, cila është pak ma e ndjeshme? Po, të dyjat njëjtë. Të ndjeshmëri, se kalzojmë, na të dyjat jemi ndjeshme, ma i rumi për njëra tjetërës. Po. Tregova që, kjo shumë është e prekshme, me ndonë që une kësaj e pi kurajo që une jo mire. A kjo mërzit e shumë për muhe. A unë i thamë, jo, se s'po mërzit, na. Kjo është shumë, tregova të javë të kënesë, shumë rastet. Kjo është ma e prekshme. E unë i japi kur ajo, me shumë, s'mina me njëra pa tjetërën. Sa keni mujtë ndoshta mu adaptu, kur ju keni shku në Gjermani, sa keni mujtë mu adaptu pa njëna tjetërën? Po në Gjermani... Po shumë fështirë, shumë pas po e kjo kur u do, 3 ditë s'kum flejtë. Për ju dhe ka qenë bëllë e fështirë. Me po, ke kësë metë masi bashkëshorti atje pa që ku 3 vjetë për para, sa do ku do dhe shkime pas, bashkim familjarë. Edhe mërenëm atje me 100 sakrificë mërenëm. Dhe atje e mirë, s'ka qenë keq. Amo bashkëshorti, letrat i ka fitu për 6 javë. E unë e si këmë fitu. Unë e 2 vjetë e 8 mujë s'ku marë në Kosovë. Kur ku marë dhe në Kosovë, që ka të vlasë s'ku mujë më njoftën. Që atë të di malë, gjemi malë ka qenë. Edhe telefonatat kanë qenë për para. Që të telefonat e dorës s'kanë qenë, po fiksin e këna pas në të vlasë atje në Gjilanë. Mirë po ka pasë. Shumë pengesa, jam e thirë më në gjithë të herët, jam e thirë në gjithë natës. Kur ke dashti me thirës, që ashtu, fështirë, fështirë ka qenë. Atje jeta normal, jeta mirë ka qenë. Unë e besa dhe fillova, minë edhe më pranun si mësuse. E morën këtë shkollën Shqipe, u qelë. Në gjenja të kemë njëjtën. Po. Kësa i mindohë dhe qka tjemë, unë e kohën e divë. Parafiturot në ndërë, të bjenë ashtu, të bjenë. Kur të thirë nesin telefon, këtë njëjtën më të regonë se qështu të mendemi kemi. Njëtë ndjenë kemi, si kjo si, ato kemi ndjenjat edhe sot. Po fëmija, për shambull, unë e di që ju e keni të dyat fëmi njëtë, ka dy djemë. Sa ju ka ndalu, ndërsa a keni mujtë, për shambull, nëse s'ka qenë njona, i keni mashtru dhe fëmi të njona tjetërës? Vëlla, djali kësa i ma dhe sa ka pas babën atje, ma shumë ka nejtë une. E li ke mësimi, njona vetë mësu se, po shkoj të tjetë. Shumë kanë dorë, shumë fëmija, kanë orë fëmija, dhe vetë kanë orë, thë që panë orë në vetë, edhe të vetë kanë orë. A i ndalu kështo, a i... Po, kërë janë rritë, po, se kërë janë kënë vogërë, visniki sërë. Visniki kërë kërë i vogërë djali ma e ma dhe kësaj, unë e visha. A edhe kësish ke nëna vetë, më vike të unë e nana. Kërë vike nëna vetë, më dhëmë, ku ngajte nëna vetë. Ja, se... Ta shmirë, jo në fëmini ka shumë dashëm. Fëmini i kena dashëm të dyport për tezët. Edhe këta tezët ndojnë mua, edhe të mi të dojnë tezët. Shpresoj që keni jetë gjatë së bashko. Faleminderit shumë për intervistën. Keni mundu prej Prishtinës me ardhën. Ju faleminderim gjashtë masë. Ishte knatësi. Po, në këra po të dërshirë e la ma mirë, po të shka shkoj shkurt. Faleminderit për një beke shumë. Faleminderit krejtë këtu me televizionet, se tash, une për veti tash jo me lirë, jem pension edhe me punë të shpijës nuk mina se kom familjen, veç shkoha ma e mirë tash për televizionet që. I nati pja ka në të shtetuar, kur t'i nalin gazetuar, nuk nalin, pëse nuk nalin? Shka është ajo? Shumë këtë. Po shqyrë që ju mbo gjëtë të kanalin në qelen, une për veti, në bashkë në televizionet, rëfimit që pinipi gazetarën, une si kom një, në luftë, kërë bërë luftë, a veç jashartë edhe atre qakin e këna përmend. Tjertë, shi sa nana, ka tre, ka tre fëmi, kush të shku me vizituar? Ta është sa mirë, për shkoni në për thetsit, më dhoja në për shatrat malore, edhe pjivoni ato rëfime, jo veç jo për këta televizionet, në televizionet për cilë i krejtë. Ama, shumë mirë, që ka tash, ishala, ju buat hala ma mirë, veç keni shëndet dhe ju, falem deri për këto intervista që na keni prunak.